koha, kur në Shqipëri, nuk zbatoheshin vendimet dhe urdhrat e prokurorëve, ka marrë fund një herë për gjithmonë. Ishte kjo deklarata e ministrit të brendshëm Taulan Balla teksa komentoi heqjen e imunitetit të Sali Berishës. Nga Fieri, Balla tha se me drejtësinë e re të gjithë janë të barabart para ligjit. Dhe reforma në drejtësi është shpresa që kanë gjithë shqiptarët që para ligjit duhet jenë gjithë barabart. Dhe vendimet e prokurorisë, vendimet e gjykatave janë të zbatueshme për gjithë. Dhe nuk ka askush mundësin që t'i shmanget. Ju e keni parë, ne kemi sot, jemi në një moment të rëndësishëm historik, të një revanshi të forcës dhe sundimit ligjit kundër krimit organizuar. Ministri Brendshëm njoftoi se ka urdhëruar ndalimin e shitjes së pronave që u janë konfiskuar kriminelve. Shpesh herë, këto pronat sekuestruara dhe të konfiskuara, kur dalin shitje, blien po nga elementet e krimit të cilve u janë konfiskuar. Kështu që nuk do të ketë më shitje të pronave të konfiskuara, por, sikurse i jam zotuar një pjesë të organizatave të shoqërisë civile gjithashtu, por dhe institucioneve shtetërore, le të vendosin pronat sekuestruara dhe të konfiskuara krimit në dobi të organizatave jo qeveritare. Deklaratat ministri Brendshëm i bëri gjatë prezantimit të prefektit të ri të Qarkut Fier, Raimonda Balilaj, e cila ka zvendësuar në këtë post Lefter Shehajn.